Fillimisht do të them se gjendja e kryetarit Ahmeti është stabile, gjithashtu edhe e shoferit të automjetit është stabile, kanë pasuar lëndime të lehta trupore. Janë të hospitalizuar këtu në klinik, do të vlerësojmë gjatë ditës se a do të lëshohen në shërim shtëpiak apo jo. Përndryshe, aksidenti ka ndodhur gjatë në rrugën Tetov-Shkup, kur gjatë shmangjes për të përplasur me veturat tjera, përshak pamjes pakt mjeglo së madhe në rrugë, ata janë aksidentuar në bankinën e rrugës. Mirë po, për momentin, gjendja duhet përsëritë është stabile dhe pa rreziqe për jetë. Flitet se vozitës i shefiku e dërguar për në Shkup. Jo, edhe Shefiku është në spitalin klinik në Tetov, për momentin janë jashtë rrezikut për jetë me lëndime të lehta trupore. Do të thonë gjatë ditës do vendosen nëse do mbahen këtu do lëshohen. Besoj që kryetari Ahmeti edhe gjatë ditës do të lëshohet në shtëpi. A janë anuluar takimet?